pamjet që shihnin në ekran i përkasin një ambient i krejt të papastër në lagjen numër 15 të qytetit të Durrësit. Ky është kanali i ujrave të larta Spital Hidrovor, ashtu sikurse e pasqyrojnë edhe pamjet, ky kanal gjendet në kushte të tilla për vetë faktin se në të nuk është vendosur për pastrimin e tij. Në brëndësit e ti kalojnë ujrat e zeza, ndërko që aty janë hedhur mbeturinat urbane si dhe mbetjet inerte të hedhura nga vetë banorët. Shumë pran këti kanali gjenden shtëpit e banorve të cilët çdo ditë janë të detyruar të zgjohen me këto pamje as pak normale mjedisore. Në çdo moment, ata ndjejnë aromën e pakëndshme që vjen nga ujrat e zeza dhe nga mbeturinat e hedhura duke u rrezikuar vazhdimisht nga infeksionet të ndryshme që burojnë nga papastërtit e këti kanali. Me rënjen e shirave, situata për këta banor është bërë edhe më e rënduar, për shkak se ujrat e shumët kanë vërshuar duke dalë në sipërfaqe dhe si pasoj, kanë sjell me vete mbeturinat të shumëta të cilat gjatë gjithë kohës gjenden aty. Një tjetër fakt, as pak normal, është se aty nuk shkojnë asnjëherë mjetet e pastrimit që të bëjnë mbledhjen e plerave për rreth, ndërkohë që këto të fundit kanë pushuar të gjithë hapsirën e kanalit. Në këtë territor ndotës duhet vendosur sa më parë në mënyrë që këta banorë të mos i braktisin shtëpitë e tyre, të mos ndjejnë shqetësime me shëndetin që sa vjen e rëndohet, por të vazhdojnë të jetojnë në kushte të përshtatshme jetese. Mjedisi këtu po i vret çdo ditë qytetarët, banorët të kësaj zone, ndaj lind nevoja që sektori i përgjegjës të bëjë detyrën e tij në mënyrë që me pastrimin e kanalit dhe ambientit përreth të krijohet një hapësirë e denjë për të marrë frymë lirisht.